Mbrëma të nderuar teleshikues, nga edicioni qendror I Lajmeve, ju njohim pa humbur kohë me titujt kryesor. Vendimet e qeverisë për të gjobitur qytetarët që thyenin karantinën sot janë shumëzuar me 0. Ka qenë vetë kryeministri që ka lajmëruar faljen e 9.000 gjobave për qytetarët. Pas daljes në fletoren zyrtare të kodit të ri penal, nuk do të ketë më falje gjobash. Nesër, lista e bizneseve që rihapen pas masave shtrënguese. Covid-19 jep efekte negative tek eksportet shqiptare gjatë muajit mars, duke shënuar rënje në total me 36.2%. Më I goditur është sektori fason. Në rënje janë dhe importet e shumëprodukteve përveç ushqimeve. Biznesi vazhdon të kërkojë lehtësi fiskale nga qeveria. 21 të prekur të rinj janë evidentuar në 24 orët e fundit, nga të cilët 5 janë punëtorë të një fabrike këpucësh në Kruj. Autoritetet shëndetësore kanë pezulluar punën në fabrikë dhe kanë ushtruar kontrolle për kushtet e sigurisë në të gjithë bizneset fason të zonës. Shtetet Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë në të njëjtin nivel vdekjesh si pasojë e virusit, por presidenti mblodhi guvernatorët e shteteve dhe sugjeroi që në qytetet ku nuk ka të prekur dhe ku janë bërë teste masive të fillojë hapja graduale e biznesit e të nisë rikthimi I jetës në mënyrë graduale. Greqia po përgatitet për të festuar Pashkët në kushtet kur qytetet ndodhen në karantinë. Kishat nuk do të hapen dhe policia përpiqet të mbajë rregull në tregje ku ka dyndje. Janë të ndaluara edhe vizitat tek të afërmi, por duket se autoritetet pak po ja dalin të vënë rregull. Portieri I kombëtares son Thomas Trakosha është renditur I treti në Evropë për përqindjen e topave që ka pritur. Ky klasifikim ka trajtuar rritjen e vlerës së aksioneve të tij dhe rritjen e interesit të klubeve më të mëdha, por Lazio nuk ka në plan ta lërë të largohet. Ju njohem tani me materialet e përgatitura. Vendimet e qeverisë për të gjobitur qytetarët që thyenin karantinën sot janë shumëzuar me 0. Ka qenë vetë kryeministri që ka lajmëruar faljen e 9.000 gjobave për qytetarët. Pas daljes në fletoren zyrtare të kodit të ri penal, nuk do të ketë më falje gjobash. Nesër, lista e bizneseve që rihapen pas masave shtrënguese. Falen mbi 9.000 gjoba të vendosura për këmbësorët dhe automjetet që kanë thyer masat e Covid-19. Kështu deklaroi kryeministri Edi Rama, por paralajmëroi se me hyrjen në fuqi të ndryshimeve të kodit penal, të gjitha gjobat që do të vendosen do të jenë të pakthyeshme. Janë ekzekutuar deri tani 7.107 gjoba për këmbësor dhe 1.941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të gjithë mjeteve të bllokuar. Javën e ardhshme, të gjithë qytetarët pa përjashtim le të startojnë të gjithë barabartë. Kryeministri lajmëroi se javën e ardhshme disa biznese do të ngrenë qepenat, pas mbylljes për shkak të izolimit total nga pandemia e koronavirusit. Lista e tyre do të zyrtarizohet të shtunën. Do të punojnë krejtërisht brenda fashës përcaktuar nga ora 5 e mëngjesit deri në 5:30 Të gjithë ata që nga nesër paradite do të jenë në kategoritë e lejuara që do të publikohen në faqen e I Albanias. Javën e ardhshme në platformën I Albania do të mund merret njësoj si për këmbësorët një autorizim javor për gjithë ata që janë në punët e lejuara. Po ashtu, në faqen e Albania do të publikohen edhe kategoritë e bllokut të dytë të hapjes në mënyrë që të bëhen gati për të hënën e datës 27 prill. Pjesë e masave lehtësuese është dhe lejimi të moshuarve për të lëvizur deri në orën 11. Tani nesër, duke qenë se gjithçka do të jetë mbyllur, pensionistët do të mund të dalin. Jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po për aerosin dhe ecje në këmbë deri në orën 11 paradite. Sipas Ramës, nga betejë përballë Covid-19, shteti ka humbur shumë. Madje pohoi se deri në muajin qershor shifra do të shkojë deri në gjysmë miliard euro.
Covid-19 i jep efekte negative tek eksportet shqiptare gjatë muajit mars, duke shënuar rënien në total me 36.2%. Më i goditur është sektori fason. Në rënje janë dhe importet e shumë produkteve përveç ushqimeve. Italia është vendi me të cilin eksportet pësuan uljen më të madhe, ndërsa nga Kina u shënuar rënja më e fortë e importeve. Situata e vështirë e krijuar për shkak të Covid-19 ka dhënë në direkt ndikim negativ tek eksportet shqiptare, duke shënuar kështu rënien më të madhe historike. Instituti i Statistikave raportoi sot se në muajin mars të këtij viti eksportet e mallarve arritën në vlerën 18 miliard lekë, duke ulur me 36.2% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe 29% në krahasim me muajin shkurt 2020. Goditjen më të madhe e ka pësuar sektori fason, pasi eksportet e këtij grupi ranë me 18.4% krahasuar me një vit më parë. Performancë negative kanë dhënë edhe materialet e ndërtimit, porositë të cilave janë dobësuar duke rënë me 8.9%. Në grupin me rënje të eksporteve bëjnë pjesë edhe mineralet, lëndët djegëse dhe energjia elektrike, që në mars shënuan rënje 18.4%. Edhe importet kanë qenë me rënje prej 25.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë gjatë muajit mars. Shqipëria importoi më pak nga grupi makineri, pajisje dhe pjesë këmbimi, materiale ndërtimi dhe metale, tekstile dhe këpucë, ndërsa shtoi importet për ushqime, pije dhe duhan. Në muajin mars, vendet me të cilat eksportet kanë pësuar uljen më të madhe janë Italia me 48.5%, Kosova 43.1% dhe Greqia me 24.6%. Ndërsa rënja më e madhe e importeve krahasuar me një vit më parë u shënua me Italinë me 13%, me Kinën shënoi rënje me 16.6% dhe Serbinë. Përsa i përket procesit të import-eksporteve, drejtori i përgjithshëm i doganave Gjon Bardhi ka bërë të ditur se të gjitha pikat doganore janë në punë 24 orë në 7 ditë në funksion të operatorëve ekonomik. Sipas Bardhit, panet e ceftans kanë përcaktuar pikat e gjelbra prioritare të kalimit kufitar, të cilat për Republikën e Shqipërisë janë degët doganore Durrës, Morin, Hanihotit, Qaftan dhe Kakavi. Një tjetër mas është edhe përshpejtimi i kalimit të disa mallrave me rëndësi parsorë ku mjetet që transportojnë këto produkte janë të autorizuara të anashkalojnë çdo radhë të mundshme. Këto dogana funksionojnë 24 orë në 7 ditë e javës dhe kanë prioritet, siç janë përcaktuar dhe grup artikujt nga cefta, janë kryesisht marrë ushqimore, medikamentet, pajisjet mjekësore, maskat dhe solucionet pastruese të ndryshme dezinfektuese. Sistemi doganor në të gjitha degët doganore, pikat kufitare dhe degët e brendshme funksionon 24 orë në 7 ditë e javës. Dhoma e tregtisë dhe industrisë në Durrës i është drejtuar këshillave bashkiake të 3 qyteteve Durrës, Shijak dhe Krujë me një sër kërkesash për shtyrjen e afantit, lehtësimin dhe uljen e taksave dhe tarifave vendore ndaj bizneseve që janë mbyllur si pasojë e situatës së jashtëzakonshme. Në Durrës, sipërmarrja private është duke vuajtur dyfish situatën e rëndë. Goditja e parë ishte pas tërmetit të 26 nëntorit, ku veç dëmeve materiale, biznesi u mbyll për shkak të braktisjes së qytetit, por edhe mungesës së sigurisë. Goditja e dytë është paraliza totale që pësoi si pasojë e gjendjes së jashtëzakonshme nga Covid-19. Për të shmangur falimentin total të këtyre bizneseve, dhoma e tregtisë së Durrësit është drejtuar me disa kërkesa këshillave bashkiake të 3 qyteteve të qarkut për lehtësimin e barrës fiskale nga taksat vendore. Anullimi i taksave dhe tarifave vendore për të gjitha bizneset e mbyllura, duke zbritur pagesën e 3 mujorit të dytë përveç taksës së pastrimit. Ulje me 20% të taksave dhe tarifave vendore për vitin 2020 për të gjitha bizneset pa përjashtim. Shtyrja e afatit të pagesave të taksave dhe tarifave vendore 6 mujorin e dytë për të gjitha bizneset, duke bërë likuidimin me këset të tyre. Përjashtimi i bizneseve të turizmit dhe transportit të udhëtarëve nga pagesat e taksave dhe tarifave vendore për vitin kalendarik 2020. Për bizneset që tashme i kanë paguar të plota taksat dhe tarifat vendore për vitin 2020, deri në hyrjen në fuqi të ndryshimeve të propozuara, mbetja të mund të indeksohet për vitin 2021. Dezinfektimin e mjediseve të bizneseve në kuadër të administrimit të fondeve të mbledhura nga taksa e pastrimit. Prej ditësh biznesi përmes shoqatave të tij ka kërkuar qeverisë mbështetje nga shteti për të shmangur rënien e ekonomisë në kolaps. Qeveria ka miratuar 2 paketa financiare, por ato sipas biznesit janë paketa sociale për të ardhur në ndihmë shtresave të varfra dhe nuk japin efekte serioze në shpëtimin e ekonomisë.
Ritmi i lartë i të infektuarve në vendet e Evropës ka bërë që Komisioni Evropian të publikojë të dhëna të zymta për sa i përket heqjes së masave parandaluese për përhapjen e virusit. Madje, sipas dhënësit të këtij komisioni, kufit e Evropës mund të rihapen vetëm pas muajit mars të vitit 2021. Zëdhënësi i Komisionit Evropian mori sot ekzistencën e një plani të përbashkët të 27 shteteve anëtare për lehtësimin gradual të masave të ashpra që po aplikohen për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Madje Brukseli pohoi mungesën e koordinimit ndërsa disa shtete si Danimarka, Austria, Italia dhe Republika Çeke lejuan këtë javë hapjen e disa aktiviteteve përfshirë këtu edhe shkollat. E vetmja datë për të cilën kanë rënë dakord shtetet evropiane është heqja paraprakisht e kontrolleve kufitare më 15 maj, por edhe kjo masë duket se do të shtyhet për në shtator me kërkesë të Francës. Parashikime edhe më të zymta mundësojnë rihapjen e kufinëve dhe heqjen e të gjitha kufizimeve të drejtanishme në muajin mars 2021. Presidenti Macron nënvizoi sot nevojën për solidaritet dhe koordinim mes shteteve anëtare. Nëse ne nuk mund ta bëjmë këtë sot, unë ju them se populistët do të fitojnë pushtetin sot, nesër, një ditë më pas. Në Itali, në Spanjë, ndoshta në Francë dhe gjetkë, tha kreu i shtetit francez. Në mediat ndërkombëtare aludohet për ekzistencën e një plani të përbashkët nga Komisioni Evropian që do të sillte më 25 maj rifillimin e punës së parukerive dhe berberëve, të pajisur me maska dhe me një klient të vetëm të pranishëm në ambiente të mbyllura. Plani i përfolur por i pakonfirmuar nga BE flet për kampionatet e futbollit dhe sportet e tjera të rinisin në 31 maj pa tifoz dhe shkollat në shtator. Vetëm në muajin dhjetor pritet të hapen kinemat dhe teatrot, ndërsa diskot dhe kabaretet mund të rinisin në mars të vitit 2021. Në fakt do të duhej një mbledhje e Këshillit Evropian, qoftë edhe online, që të sillte një koordinim të masave për strategjinë e përbashkët të daljes nga situata e koronavirusit, gjë që ende është e paqartë se kur do të ndodhë. Vazhdon të rritet me të njëjtin ritëm numri i personave të infektuar nga virusi në vendin tonë. 21 të rinj janë shtuar listës duke çuar në 539 numrin total. Hartës së rrethave të prekura i është shtuar edhe Kurbini, duke bërë që thuajse i gjithë territori i vendit të ketë njerëz të infektuar. Shko në 539 numri të prekurve me COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit kanë dalë pozitive dhe 21 persona të tjerë. Për herë të parë rastet e infeksionit janë shfaqur edhe në Kurbin. Kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës i shtohet dhe Kurbini me 2 raste. Në të 2 spitalet COVID janë në kujdes mjekësor 43 pacient. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilve janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shepqet Ndroqi ose COVID-2, gjenden 8 pacient të shtruar, 4 pacient janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. Listës të shëruarve janë shtuar edhe 6 persona të tjerë, duke quar në 283 numrin e të rikuperuarve, që është një shifër më e lartë se sa numri të infektuarve aktiv. Deri tani betejën me virusin e kanë humbur 26 qytetarë. 21 të prekur të rinj pra janë evidentuar gjatë 24 orëve të fundit, 5 nga të cilët janë punëtorë të një fabrike këpucësh në Kruj. Autoritetet shëndetësore kanë pezulluar punën në fabrikë dhe kanë ushtruar kontrole për kushtet e sigurisë në të gjithë bizneset fason të kësaj zone. Ndryshe nga shumica e bizneseve në vend që u është ndaluar zhvillimi i aktivitetit, bizneset fasone vazhdojnë punën normalisht. Por në një nga bizneset e këtij lloji në Kruj u konfirmuan të paktën 5 raste me koronavirus. Godina pasmeje është fasoneria që u shndërrua në vatër infeksioni. Rastet u konfirmuan ditën e djeshme, ndërsa mësohet që rasti 0 ka qenë një punonjëse nga fushë Kruja. Deri më tani kanë rezultuar pozitiv 3 punëtor, ndërsa pacienti i 4 i prekur me COVID-19 është djali i gruas që pretendohet të jetë përhapësja. Por sot janë regjistruar edhe 2 raste të tjera në zonën e Kurbinit, ku burime për Klan Plus pohojnë se edhe ato janë punëtore të së njëjtës fabrikë këpucësh, e cila nga sot ka pezulluar aktivitetin, ndërsa nuk dihet nëse do të jetë vetëm momentale apo duhet të prezë deri në një vendim të dytë. Deri dje në kompani vazhdonin punën të paktën 50 persona nga 400 që ka gjithsej në staf. Nga ana tjetër, duke marrë shkas nga ngjarja që ndodhi në qytetin e Krujës, Task Forca e Ministrisë së Shëndetësisë ka bërë kontroll të disa fasonerive në vend për të parë nëse puna vazhdon konform rregullave të vendosura për parandalimin e përhapjes së COVID-19 në vendin tonë.
Ndërkohë shoqata e biznesit fason, duke mbështetur detyrimin e çdo sipërmarrësi për të përmbushur kushtet higjienike dhe të sigurisë, ka reaguar përmes një deklarate, duke kërkuar që të mos ushtrohet presion mbi bizneset përmes gjobave të rënda dhe kërcënimeve. Kreu i opozitës Lulzim Basha ka kërkuar mbylljen e fasonerive dhe mbështetjen e tyre financiarisht nga qeveri. Janë sipas Bashës ato janë vatrat më të rrezikshme për përhapjen e koronavirusit, ndaj i kërkoi autoriteteve që të bëhen testime të gjithë punonjësve me qëllim evitimin e përhapjes së pandemisë. Rasti përhapjes nga fasoneria Krujës në 2 zona të ndryshme në Kurbin është një këmban alarmi. Opozita e ka patur informacionin e infektimit në fasonerinë e Krujës që 2 ditë më parë dhe kemi informuar autoritetet në mënyrë institucionale. Qeveria vepron me shumë vonesë. Ajo është e prirur të mohojë dhe pastaj të veprojë. Qeveria duhet të urdhërojë menjëherë mbylljen e fasonerive në të gjithë vendin. Bashkë me to duhet mbyllen të gjithë vendet me grumbullimet mëdha punonjësish. Qeveria duhet të shoqërojë me masa konkrete për mbështetjen financiare të punonjësve dhe biznesit këtë masë. Në të kundërt, ajo jo vetëm bëhet përgjegjëse për rrezikimin e jetës dhe shëndetit të tyre, por çon dëm sakrificën e gjithë shqiptarëve në këto 5 javë izolim. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka publikuar kalendaren e udhëtimeve që do të kryen këtë javë në kuadër të nisjes së procesit të riandesimit për shtetasit shqiptar jashtë vendit dhe që duan të kthehen në Shqipëri. Sipas njoftimit, në datën 18 prill do të kryhet udhëtimi i parë Stamboll-Tiranë, më pas Tiranë-Rom dhe Rom-Tiranë, ndërsa në datën 19 prill do të kryen fluturimet Tiranë-Milano dhe Milano-Tiranë. Shtetasit të cilët dëshirojnë të kthehen duhet që më parë të paguajnë online 198 euro në total, ku përfshihen fjetja dhe 3 vakte të ushqim për 14 ditë në hotel dhe bileta e avionit. Në ditët në vijim janë parashikuar fluturime riadhesimi edhe nga Bari, Frankfurti, Parisi dhe Londra. Në varësi të kërkesave të qytetarëve do të vlerësohet edhe nëse do të ketë apo jo udhëtime nga destinacione të tjera. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë në të njëjtin nivel vdekjesh si pasojë e koronavirusit, por presidenti Donald Trump ka menduar për të bërë hapjen graduale të qyteteve dhe të bizneseve. Ai mblodhi guvernatorët e shteteve dhe sugjeroi që në qytetet ku nuk ka të prekur dhe janë bërë testime masive të fillojë rikthimi i jetës në mënyrë graduale. Sërish Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shënuar një tjetër bilanc tragjik. Në 24 orë të fundit kanë humbur jetën 2174 persona, duke kapur një total vdekjesh për gati 35.000. Po ashtu mbetet një problem i madh dhe numri i rasteve të reja me COVID-19, ku aktualisht numërohen 678.000 persona të infektuar. Presidenti Amerikan Donald Trump në një konferencë në Shtëpinë e Bardhë i paraqiti guvernatorëve të shteteve amerikane planin për të ringritur nga ana ekonomike. Në bazë të këtij plani, vendet ku kanë regjistruar më pak vdekje dhe infeksione, si dhe janë kryer testime në masë, do të kenë një rihapje graduale të bizneseve dhe shkollave. Në fazën e parë, plani rekomandon ruajtjen në një distancë të rreptë fizike për të gjithë njerëzit ku ndodhen jashtë shtëpive të tyre. Në fazën e dytë, grumbullime njerëzish më të mëdha se 50 persona duhet të shmangen, ndërsa në fazën e tretë parashikohet një kthim në normalitet për shumicën e amerikanëve, duke u përqendruar tek identifikimi dhe vendosja në karantinë e personave që kanë shfaqur virus. Për kryetarja e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi, i quajti këtë plan të Trump si shumë të paqartë dhe e ka akuzuar atë që nuk po kryen testime në masë për popullsin. Ndërkaq, teksa në fund të muajit të kaluar i gëzohej fitores në luftën kundër pandemisë, Kina sot ka regjistruar vdekje të reja. Numri i tyre është rritur me gati 50%, pra rreth 1290 vdekje për një total për gati 4636. Për disa kohësh ishin hedhur dyshime mbi shifrat që raportonte Kina mbi koronavirusin, por zyrtarët e Wuhan theksuan se nuk kishte asnjë fshehje të shifrave të vërteta. Një ditë më parë, Washington Post dhe gazeta gjermane Bild e akuzonin Kinën për një krim të njerëzimit, se ka fshehur epideminë, ku ndërkohë në vend vitin e kaluar regjistroheshin infeksionet e para. Kurbajt e infektuarve në Evropë vijon të mbetet e lartë. Aktualisht Britania e Madhe ka një ritëm të shfrenuar të infektuarve, por edhe Rusia tashmë mund të cilësohet si vatër e re e pandemisë, pasi numri të prekurve po rritet me ritme shumë të shpejta. Koronavirusi tani më ka prekur më shumë se 2.200.000 persona në të gjithë botën, nga ku 147.000 prej tyre kanë ndërruar jetë që nga fillimi i pandemisë.
Situata e agravuar të infektuarve ka bërë që Britania e Madhe të vendosë zgjatjen e masave dhe për 3 javë për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të epidemisë. Aktualisht në vend numërohen 13.729 të vdekur dhe mbi 100.000 të infektuar. Vendet më të prekura në Evropë vijojnë të mbeten Spanja dhe Italia, por tani më për të dyja vendet është shndesur një dritë jeshile pasi pandemia është vendosur në kontroll. Në Spanjë deri më tani numërohen 19.000 viktima dhe 184.000 të prekur. Edhe në Itali, shifrat tregojnë një rritje të qëndrueshme të viktimave dhe të prekurve. Vendi tani aktualisht numëron 22.000 vdekje dhe mbi 170.000 të infektuar. Gjermania ka regjistruar 299 viktima nga koronavirusi në 24 orët të fundit, duke e çuar totalin e përgjithshëm të tyre në 4.098. Në total deri më tani, në vend janë konfirmuar 138.000 të prekur. Franca vijon të përballet me ditët më të vështira, ku deri më tani kanë humbur jetën mbi 17.000 persona, ndërsa numri të infektuarve ka arritur në 165.000. Qeveria ka prezantuar një plan për gati 110 miliard eurosh për të ndihmuar bizneset, familje dhe kompani të mëdha që janë duke përjetuar krizën e koronavirusit. Rusia tani më është një tjetër vatër e epidemisë. Në 24 orëshin e fundit janë regjistruar 41 vdekje, duke kapur shifrën e 273, ndërsa numri të infektuarve ka arritur në 32.000. Në një bisedë telefonike, presidenti amerikan Donald Trump i mbretoi kreut të Kremlinit Vladimir Putin që të dërgohen ndihma kryesisht në aparatura si respirator për t'u ardhur në ndihmë spitaleve. Greqia po përgatitet për të festuar Pashkët në kushtet kur vendi është në karantinë, kishat nuk do të hapen dhe policia po përpiqet të mbajë rregull në përtregje ku kanë dyndje për të blerë mishin e qingjit që është dhe tradicional. Janë të ndaluara edhe vizitat tek të afërmit, por duket se autoritetit pak po ja dalin të vënë rregull. Tregjet e mishit në Athinë dhe stacionet autobusëve janë mbi populluar orët e fundit, ndërsa besimtarët ortodoks grek po festojnë ditët e shenjta që kulmojnë me të dielën e Pashkëve ortodokse. Janë të parat Pashkë në shtetin Tomqin që do të festohen në izolim për shkak të koronavirusit. Madje rezultati në frenimin e numrit të infektuarve apo të vdekurve do të testohet sidomos të dielën ku mijëra grek mblidhen në shtëpitë e të afërmve për të festuar. Në tregjet ku po blihet sidomos mishi i qingjit dhe ai derit nuk po zbatohen fare distancat mes blerësve, ndërsa çmimet nuk janë rritur. Edhe në stacionet e autobusave, qytetarët grek që prisnin qingjat apo derrat e paketuar nga zonat të tjera të vendit nuk mbanin ndonjë distancë sigurie mes tyre. Në të njëjtën kohë shumë prej tyre kanë zgjedhur të mos mbajnë as doreza në duar dhe maska në fytyrë. Policia greke po përpiqet për të mos lejuar që njerëzit të vizitojnë familjarët në qytete të tjera dhe në kisha të cilat do të jenë të mbyllura për publikun. Qytetarët që përpiqeshin të largoheshin nga banesat e tyre në porte, stacione autobusësh apo autostrada, sidomos emigrantë shqiptar që tentojnë të festojnë natë dhe janë gjobitur deri në 300 euro. Ata nuk kishin lejen e posaçme të autoriteteve për të lëvizur drejt Kakavijes. Zëvendës ministri i mbrojtjes civile Sotiris Sidoras paralajmëroi që kushdo që të thyen rregullat dhe kalon në rrugët që të çojnë autostradat kombëtare dhe rrugët kryesore brenda dhe jashtë qyteteve do të kthehen mbrapsht. Targat e makinave të tyre do të sekuestroheshin për 60 ditë dhe do të gjobiteshin 300 euro. Të njëjtat masa të rrepta do të zbatoheshin në aeroporte, porte, stacione kurorëdore dhe autobus në distanca të gjata. Të gjitha masat do të jenë në fuqi deri në datën 27 prill, tha Ciodras. Punëdhënësit që japin leje për të shkelur shtetërrethimin për persona që nuk paraqesin shkaqje thelbësore do gjobiten me 10.500 euro për person dhe do të ndiqen penalisht. Shumë qytetarë grek ndihen të trishtuar për këto pashkë të pazakonta. Kryepeskopi i Greqisë u bëri thirrje qytetarëve që të luten në shtëpitë e tyre. Predikimet do të zhvillohen në kisha boshe dhe në televizione. Aktualisht në Greqi ka 2192 raste të infektuarish me COVID-19, si edhe 102 viktima. Ilir Selmanaj nuk pranon të ketë lidhje me vrasjen e Santiago Malcos. Me Leonard Dukën kam lidhje misie shumë vjeçare, ka thënë ai në dëshmim para hetuesve. Nuk e kam takuar prej shumë muajsh dhe nuk kam informacion për vrasjen e Santiago Malcos. Nuk e njoh fare, kam parë vetëm në televizor që flitet për të prej muajsh. Kam qëndruar i fshehur dhe rrallë kur dilja lëvizja i armatosur sepse më rrezikohet jeta nga kundërshtarët e mi dhe të Leonardit. Më kanë thënë se Ervis Martini do të më heqë qafe, mësohet të ketë deklaruar Ilir Selmanaj. Ai u vë në pranga pas ditën e djeshme në momentin e arrestimit në rrugën Endrik Eko. Selmanaj mbante me vete edhe një pistolet. Pas sekuestrimit të armës nga policia, ajo rezultoi mbushur me një plumb gati për qitje.
Situata politike në Kosovë vijon të mbetet pezull, pasi kryeministri në detyrë insiston për zgjedhje të jashtëzakonshme që sipas tij është e vetmja zgjidhje kushtetuese. Nga ana tjetër, presidenti Hashim Thaçi ka mbledhur partitë politike dhe kërkon formimin e një qeverie në tavolinë. Kryeministri në detyrë një herët kryetari I LVV-s Albin Kurti I ka kthyer përgjigje me shkrim presidentit Hashim Thaçi. Në letër Kurti shkruan se nuk është duke hezituar që t'i përgjigjet për dërgimin e emrit të mandatarit. Kurti sërish ka kërkuar nga presidenti sqarim për siç shkruhet në letër, përdorimin e standardit të dyfisht që Thaçi dhe partitë politike po tentojnë ta imponojnë në rrugë jo kushtetuese. Pas votimit të mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë Kurti nga Kuvendi I Kosovës, Presidenti ka takuar liderët e partive politike parlamentare me të cilët ka diskutuar për dy mundësi, zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe krijimin e një qeverie të re. Pas lëvizjes vetëvendosje të gjitha partitë politike janë përcaktuar për krijimin e një qeverie të re, ndërsa në bazë të kushtetutës I takon lëvizjes vetëvendosje të parës që të dërgojë emrin e mandatarit. Në 3 kërkesa që presidenti I ka bërë kreut të partisë, nuk ka marrë përgjigje konkrete nga Kurti, por në secilën letër, Kurti insiston për zgjedhjet e jashtëzakonshme, duke u thirrur në nenin 82 të kushtetues, derisa Lidhja Demokratike e Kosovës është shprehur se si parti e dytë pas shtërimit të mundësive të LVV-s është e gatshme të krijojë qeverinë bashkë me AK-n, Nismën Social-Demokrate dhe minoritetet. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Ndjekim tani një blok me lajme shkurt nga bota e showbizit. Fëmijët e familjeve mbretërore kurse nuk mund të edukohen apo të shkollohen një lloj si fëmijët e zakonshëm. Në familjen e Kate Middleton dhe princet William janë vendosur rregulla shumë strikte në mënyrë që fëmijët të edukohen si duhet. Megjithse po qëndrojnë në izolim, Kate nuk I toleron as pak fëmijët me internetin apo të qëndruarit për një kohë të gjatë në ekran. Ajo është tepër e kujdesshme me princin George, Louis dhe princeshën Charlotte dhe nuk I lejon të kenë pajisjet e tyre elektronike. Duke ish sigurohet që të vegjëlit të saj të merren me aktivitete të ndryshme dhe të qëndrojnë sa më shumë në natyrë. Ajo po I shtyn fëmijët të merren me art, pikturë apo aktivitete sportive. Teksa po shijojnë privatësinë e tyre në Los Angeles, pas largimit nga pallati mbretëror, Meghan Markle dhe Harry kanë bërë një gjest shumë të veçantë. Çifti ka shpërndar ushqime për familjet në nevojë që e kanë të pamundur të dalin në këtë periudhë izolimi. Në bashkëpunim me organizatën jo fitimprurse Angel Food, ata kanë dhëruar pako me ushqime të gjithë njerëzit që janë duke u përballur me krizën e COVID-19. Të veshur me xhinse, Harry dhe Meghan banin doreza dhe maska. Më herët ata dolën vullnetar për të gatuar vaktet për të gjithë njerëzit e paralizuar, të cilët tani më janë më të ekspozuar nga virusi. Këngëtari Michael Bublé dhe partnerja e tij Luciana Lopilato kanë zgjedhur që këtë periudhë izolimi ta kalojnë me ndjekësit e tyre duke komunikuar me ata. Por videoja e fundit e bërë nga vetë çifti po bën xhirën e rrjetit. Këngëtari ka shfaqur një sjellje mjaft agresive ndaj bashkëshortes, teksa Michael ka përshëndetur ndjekësit, Luciana e ka ndërprer partnerin duke I thënë fansave si jeni njëkohësisht me të. Kjo gjë e ka bezdisur 44 vjeçarin dhe e ka goditur me bryll Lucianën. Megjithse Michael e ka kthyer situatën me humor, mimika e fytyrës së Lucianës tregon se ajo duket e befasuar dhe e stepur njëkohësisht nga veprimi I partnerit. Pas kritikave të shumta që qarkulluan në rrjet, ajo I ka dalë në mbrojtje bashkëshortit, duke thënë se disa njerëz përpiqen gjithnjë të jenë dashakeqës. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë më takofshim në edicionin e radhës.